Rama paralajmëron bizneset mund të falimentoni, pasi Bashkimi Evropian nuk fal për sigurinë ushqimore. Ambasadori thotë se janë dhënë miliona euro për si mbështetje. Berisha akuzon Ramën për pjesëmarrje në samitin në Spanjë. Ishte një amoralitet politik. Kryeministri tregoi se është kundër presidentit amerikan. Erion Velia i kërkon gjykatës të transmetojë drejt për drejt gjyqin për padindë e prokurorit Olsi Dado e akuzon për emërim në shkelje të ligjit. Naim Murseli dënohet me burgim të përjetshëm për vrasjen e gruas të tij Liridona Ademaj. Krimi që tronditi Kosovën ndodhi në prani të fëmijëve. Claude Dedja është i eliminuar i radhës nga ferma VIP3. Aga i vendos të ndëshkojë konkurrentët për shkeljen e rregullave, ulët dhe vlera e çmimit të madh. Ora 19. Mi mbrëma nga Vision Plus, ky është edicioni kryesor i lajmeve. Kryeministri Rama paralajmëroi bizneset ushqimore se mund të përballen me falimentim. Sipas tij, Bashkimi Evropian nuk fal kur vjen në fjala për sigurinë ushqimore, që është një nga kapitujt më të rëndësishëm në negociatat për integrim. Rama veçoi si problematike situatën me thertoret, ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë kujtoi se Brukseli ka mbështetur sektorin me mbi 12 milion euro. Sipërmarrësit e produkteve ushqimore në vend nuk do ta kenë të lehtë procesin e integrimit. Në një takim me operatorët e sigurisë ushqimore, kryeministri Edi Rama u bëri të qartë se mospërputhja me standardet e Bashkimit Evropian mund t'i çojë bizneset drejt falimentit. Ajo që e pret sipërmarrjen me këtë proces të antarësinë në Bashkimin Evropian është një thik me dy presa. Në një anë, e tha Majlinda, një horizont i ri mundësish për ata që do t'jenë përgatitur, nga ana tjetër një humner falimentimi për ata që nuk do t'jenë përgatitur. Ky është realiteti. Sipas kreut të qeverisë, sektorët më problematik janë ato të produkteve shtazore. Problemi më i tmerrshëm, të cilin e kanë të gjitha thertorët, është ndarja e mbetjeve që nuk janë për konsum. Asnjë thertore sot, edhe ato që janë shumë të mira në mënyrën se si funksionojnë së brendshmi, nuk e kanë këtë proces. Këto këshilla sipas shefit të ekzekutivit nuk duhet të neglizhohen, pasi Bashkimi Evropian nuk fal. Unë i trembe vetëm neglizhencës alla shqiptarëshe që hajtë se ka kohë. Ama se ka kohë se s'ka problem. I trëmbem asaj idees që hajtë se do t'a gjejmë në fund, do ja gjejmë rrugën dhe Bashkimin Evropian se si t'ja rrëshqasim topin në përshal. Nuk ndodh kjo. Pjesë e konferencës ishte dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato, i cili dha me shifra ndihmën e Unionit ndaj Shqipërisë, sa i përket sigurisë ushqimore. Bashkimi Evropian është i përkushtuar për të mbështetur Shqipërinë dhe për këtë i kemi dhënë Shqipërisë 12.5 milion euro me anë të projektit të BE-s për sigurinë ushqimore. Harmonizimi me standardet e Bashkimit Evropian hap derën në një nga tregjet më të mëdha në botë, forcon reputacionin dhe rrit mundësinë e eksporte. Kërkon praktika të rrepta të higjienës, investime në aparaturat e gjurmëshmërisë së lartë. Ndërkohë, qeveria po punon me pikat kufitare për të qenë më e përgatitur në kontrollet e produkteve ushqimore. Pjesëmarrja e kryeministrit Rama në samitin për demokracinë në Spanjë pak ditë më parë, sipas Berishës tregoi qëndrimin e tij kundër presidentit amerikan Trump. Kreu demokrat tha se sjellja e Ramës ishte një amoralitet politik. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se nuk bëri publike diskutimet dhe qëndrimet në samitin për demokracinë që u zhvillua të shtunën në Spanjë. Sipas Berishës, kryeministri ka detyrim të sqarojë shqiptarëve, duke vënë në duke se ky ishte një samit kundër presidentit amerikan Trump. Si mund të fshehesh pjesëmarrje në një samit të tillë? Cilat janë arsyet që fsheh? Burracak, langaraq, janë të pakta, po dhe prostitut politike, po dhe e tillë nuk e fsheh. Në konferencë me gazetarët, Berisha sqaroi edhe aksioni politik të PD-s, duke vënë në duke se Partia Demokratike është gati të bëjë gjithçka për të bashkuar partitë opozitare në një koalicion.
Berisha theksoi se BD-ja ka pranuar propozimin e faktorëve të rinj politik për të kërkuar një sistem zgjedhor proporcional kombëtar. Kemi ofruar listën e hapur proporcionale të pastër kombëtare në një prag të përcaktuar jo nga ne si Parti Demokratike, por nga parti tjetër, me qëllimin më të mirë për një bashkim të opozitës, gjykoj se kemi bërë shimin maksimal. Prej muajsh ka një përpjekje të Armala Simjes dhe Forumit për Dialog Politik për të bashkuar partitë opozitare rreth një platforme të përbashkët, pjesës së cilës është edhe sistemi zgjedhor. Deri më tani kjo përpjekje nuk ka rezultuar e suksesshme. Kryeministri Rama do të jetë në Greqi për të marrë pjesë në forumin ekonomik të Delfit. Mësohet se kreu i qeverisë do të mbajë fjalën në forumin që do të zhvillohet nesër pasdite. Por ky takim në Greqi duket se nuk do të mbyllet këtu, pasi pjesë e agjendës së Ramës do të jetë një takim me kryeministrin grek Mitsotakis gjatë paraditës së nesërme. Bëhet me dije se diskutimet mes dy udhëheqësve do të fokusohen tek marrëdhëniet dypalëse dhe bashkëpunimi ekonomik mes dy vendeve. I rikthehemi lajmit kryesor, sigurisë ushqimore për cilën u diskutua sot në Tiranë në nivele të larta. Do të bisedojmë me analist, me ekspertin për çështjet e sigurisë ushqimore, Ilir Pilku Mimbrëma. Jemi mësuar, zoti Pilku Mimbrëma, jemi mësuar të dëgjojmë sa herë flasim për sigurinë ushqimore, jemi mësuar të dëgjojmë pesticide, kimikate të rrezikshme, apo raste mashtrimesh me etiketat, lidhje me cilësinë e produkteve, po sigurisht edhe gjithmonë jemi gati që të kritikojmë shtetin për kontroll të dobët apo mungesë të rregullave. Cila nga këto të treja që përmenda janë në fakt rreziku më i madh për sigurinë tonë ushqimore? Shiko, patjetër që kontrollet dhe funksionimi i institucioneve përkatës do të vinë në një nivel pak më të lartë, sepse është një detyrim i integrimit evropian. Kjo ishte edhe pjesë sot e diskutimit në eventin ku mori pjesë dhe kryeministri dhe u prezantua gjetjet e fazës të parë të procesit të skrinimit, një detyrë që vjen nga Bashkimi Evropian, është bërë në bashkëpunim me inspektorët e Bashkimit Evropian në lidhje me sigurinë ushqimore. Po insistoj atëre. Çështja e sigurisë ushqimore, ju e dini shumë mirë, ka dy aspekte. Nga njëra anë është shteti që duhet të vendosë rregulla dhe duhet të kontrollojë zbatimin e rregullave, dhe nga ana tjetër jemi ne konsumatorët që duhet minimalisht të lexojmë etiketat e produkteve që konsumojmë apo që ham. Cili është raporti që mund të vendoset ose që midis tyre dy aspekteve, cili është më i rëndësishëm? Shiko, çdo pjesë ka rëndësinë e saj. Ti përmende vetëm dy aktorë, por në realitet janë 3 aktorë. Është aktori kryesor është prodhuesi. Pra prodhuesi dhe përpunuesi, se ato shkojnë në sinkron. Është shteti i cili duhet i kontrollojë për zbatueshmërinë e ligjit, dhe pastaj hallka e fundit është konsumatori i cili duhet të jetë më i ndërgjegjësuar në rastet kur identifikon një produkt me problematik, një produkt që nuk ka etiketën, një produkt i cili ka një skadencë e cila është ka kaluar afatet përkatëse, dhe duhet i drejtohet patjetër institucioneve nëpërmjet ndarjes së informacionit që ai ka marrë nga tregu. Dhe cila do të ishte më e vështirë për Shqipërinë, për ne? Cila do të ishte aspekti më i vështirë për të arritur atje ku themi se duhet të arrijmë që t'i afrohemi standardeve të Bashkimit Evropian? Shiko, janë të gjithë operatorët e biznesit, që t'jemi të sinqertë, janë të gjithë operatorët e biznesit. Pra, çike ai që prodhon fitanin, tek ai që prodhon produktin në tokën bujqësore, pra fermeri, ai që merr produktin si lëndë parë dhe përpunon, pra
Kjo ka lidhje me një fjalë të vetme, durmëshmëria e produktit që tregtohet në supermarkete për konsumatorin. Dhe tashmë nuk flasim për konsumatorin, vetëm për konsumatorin shqiptar, po tani kemi një gjuhë që flasim për konsumatorin europian, duke përfshirë dhe konsumatorin shqiptar. Faleminderit zoti Ilir Pilku, ekspert për sigurinë ushqimore, ne do të ecim tej. Ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në Tepelen, 2 të rinj janë plagosur si rezultat i shpërthimit të një bombe. Të lënduarit janë të moshave 28 dhe 36 vjeç dhe janë shok me njëri tjetrin. Sipas policisë, bomba ka plasur në rrethana ende të paqarta në fshatin Majkosh, duke u shkaktuar të rinjve plagë të shumta. Ata janë transportuar menjëherë në spital dhe më pas janë sjellë me urgjencë në qendrën e traumës në Tiranë për një trajtim më të specializuar. Disa grupe kriminale që merreshin me shitjen e drogës në Tiranë janë goditur nga policia. Operacioni ka nisur që mbrëmjen e djeshme, ku mësohet se janë lëshuar 30 urdhëra arresti. Hetimet kanë nisur prej kohësh nga antidroga e Tiranës dhe ato janë ndihmuar edhe nga zbërthimi i celularëve të personave të kapur më herët, ku janë gjetur prova të reja. Antidroga ka përdorur metoda proaktive si dhe blerje me stimulim. Ende nuk dihen sa persona janë arrestuar apo cila është sasia e lëndëve narkotike që është sekuestruar deri tani. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, kërkon që seancat në gjykatën administrative lidhur me padinë që ka bërë ndaj prokurorit të çështjes të jenë të hapura për shtypin. Për të mbështetur pretendimet, kryetari i Bashkisë së Tiranës merr si shembull seancat për çështje të ndryshme në gjykatën kushtetuese. Velia ka paditur prokurorin Olsi Dado me arsyetimin se ky i fundit është emëruar në detyrë në shkelje të ligjit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, kërkon që seancat gjyqësore në gjykatën administrative për padinë e tij kundër prokurorit Olsi Dado të transmetohen live. Ai ka dërguar një shkresë zyrtare gjyqtarit të çështjes Hasbi Balliu, ku thekson se diçka e tillë është e parashikuar në ligj dhe se kërkesa e tij lidhet vetëm me zbatimin në praktik. Kërkoi nga gjykata që të lejojë praninë e një kamere të mediave për transmetimin e drejt për drejt të çdo seance ose në alternativë që vetë gjykata të mundsojë transmetimin live të çdo seance përmes një sinjali institucional të kontrolluar prej saj në mënyrë që publiku të ketë akses të drejt për drejt në zhvillimin e procesit. Veliaj nënvizon se aktualisht sistemi juridik e aplikon transmetimin live të seancave gjyqësore, duke sjellë si shembull gjykatën kushtetuese. Në veçanti në gjykatën kushtetuese, seancat që nuk zhvillohen me dyert të mbyllura transmetohen live për publikun, si një mjet për të garantuar transparencë reale dhe akses të drejt për drejt të qytetarëve në procesin gjyqësor. Në këto kushte, lejimi i transmetimit të drejt për drejt, qoftë përmes një kamere të vetme të medjave, qoftë përmes një sinjali institucional të kontrolluar nga vetë gjykata, përbën mjetin e vetëm efektiv për të garantuar që publiciteti i gjykimit të mos mbetet formal, por të realizohet në mënyrë të plotë dhe reale. Erion Veliaj ka hapur një proces gjyqësor në gjykatën administrative për të kundërshtuar emërimin e Olsi Dado si prokuror, duke akuzuar këtë të fundit se ndaj tij ka bërë hetim me porosi. Dhurimi vullnetar i gjakut në Shqipëri ka shënuar rritje, por nevojat në spitale janë ende shumë të mëdha. Mjekët thonë se këtu ka ndikuar në veçanti shtimi i ndërhyrjeve kirurgjikale. Nevojat për gjak në vendin tonë po rriten vazhdimisht, si pasojë e shtimit të ndërhyrjeve kirurgjikale, trajtimit të pacientëve onkologjik që kanë nevojë të vazhdueshme për transfuzione, si dhe pacientëve talasemik. Nevojat për gjak janë vazhdimisht në rritje, kjo për shkak të rritjes së numrit të ndërhyrjeve kirurgjikale që të një më komplekse, fal trajtimit pacientëve onkologjik të cilët kanë nevoja të vazhdueshme për transfuzione të komponenteve të gjakut, pa harruar edhe pacientët kronik, si që janë pacientët talasemik, për të cilët transfuzioni i komponenteve të gjakut është jetë shpëtues. Megjithse vitet e fundit është vërejtur një rritje dhurimeve vullnetare të gjakut, ende ekziston një hendek midis numrit të dhuruesve dhe nevojave reale.
Vazhdon të mbetet një hendek midis rritjes së nevojave për transfuzionet të komponenteve të gjakut dhe një rritje jo në të njëjtat nivele të dhurimeve vullnetare të gjakut. Sipas mikes transfuziologe Riana Gjeta, dhurimi i gjakut shoqërohet gjithashtu me disa përfitime për shëndetin, ndërsa thekson edhe kriteret që duhet të plotësojë çdo individ që dëshiron të dhurojë gjak. Ka ato benefitet e veta edhe për ata që dhurojnë gjak. Në rast të parë, çdo dhurimi i nënshtrohet një sër analizash për të siguruar që gjaku që do transfuzohet është i sigurt për pacientët, por në të njëjtën kohë edhe vetë dhuruesit në një farë mënyrë bëjnë një check-up të gjendjes së tyre shëndetësore. Për të dhuruar gjak mjafton që personit e jetë i shëndetshëm. Mosha sigurisht është një kriter i rëndësishëm, 18 deri 65 vjeç, një peshë të paktën 50 kg. Personat duhet të ndjehen mirë me shëndet, të mos vuajnë nga sëmundje infektive që mund të transmetohen nëpërmjet transfuzionit të gjakut. Për vitin 2025, dhurimet e gjakut në nivel kombëtar shënuan një rritje prej 6.7% krahasuar me një vit më parë. Megjithatë, mjekët bëjnë apel për më shumë ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve pasi nevojat mbeten ende shumë të larta. Dje folëm për Korçën, por edhe në Berat, numri i autobusëve në linjat interurbane është ulur si pasojë shtrëngimit të naftës. Shoferët thonë se situata po rëndohet dhe se vetmja zgjidhje është rimbursimi i karburantit. Rritja e çmimit të naftës ka sjellë prej disa ditësh reduktimin e thuajse të gjitha shërbimeve interurbane në Berat. Në të vetmin terminal të qytetit, autobusët e linjave të Tiranës, Durrësit, Vlorës, Kuçovës e të tjerë rrinë në radhë për pasagjerë, por shumica e tyre nuk nisen në destinacion pasi janë bosh. Kjo situatë e rënduar i ka detyruar shoferët të reduktojnë numrin e mjeteve. Kështu, numri i autobusëve të linjës Berat-Tiranë është ulur me 30%, ndërsa ai i linjës Berat-Kuçovë me 40%. Të njëjtin fat kanë pasur edhe automjetet që transportojnë udhëtar drejt fshatrave. Me këtë naftë që ka vatur tani, ajo do të ketë 1.000 lekë për makinë. Një makinë do të 80.000 lekë atë 40 litra naftë. Tani ku vinë ta njerëz, me çfarë do vinë? Me gjysmore sa jemi në stacion. Prandaj, mundësia shteti të na ndihmojë. Siç janë rregullat, ne nuk kërkojmë gjë mbi rregullat, duam që vetëm të na zbatojnë rregullat. Është operimi i veturave pirate me targat bardha që operojnë linjën Berat-Tiranë pas një lloj licence, pas një lloj tatimi të paguar. Falimentimit. Se posaçerët sa vjen edhe paksohen, nuk ka. Çmimi i naftës plus taksa gjitha bashkë jemi drejt falimentimit. Sipas tyre ata po penalizohen edhe nga linjat e Skraparit dhe Poliçanit që shkojnë në Tiranë dhe Durrës, pasi ato nuk duhet të ndalojnë në asnjë pikë në qytet, por duhet të kalojnë vetëm tranzit. Linja Poliçanit dhe Skraparit në drejtim Tiranës në viqin dhe Sambera që krijojnë stacionin Berat, e cila është e palejueshme, pse ata këtu duhet të kalojnë tranzit. Kemi falimentuar fare, ne po i mbajmë vetëm për shërbimet e shoferët, bilet se kemi lëvizur fare, siç e kemi pasur. Tani nuk e di, shteti nuk merr masa as për taksitë e vogla, të pa licencuar. Janë të tëra, janë po themu, ne vemi Kuçovë, ai vjen në Tirana, vim bosh, ai ndalon sipas shefit. Shoqëritë e transportit të udhëtarëve të çdo linje interurbane i kërkojnë autoriteteve të marrin masa për rimbursimin e naftës dhe njëkohësisht i kërkojnë bashkisë të ndëshkojë sipas ligjit linjat që operojnë në mënyrë jo të rregullt. Shkojmë në Kosovë. Naim Murseli, i akuzuar për vrasjen e bashortes së tij, Liri Dona Ademaj, në Prishtinë është dënuar me burgim të përjetshëm. Ai u gjet fajtor për planifikimin dhe realizimin e krimit tronditës që ndodhi në sy të 2 fëmijëve të mitur. Të akuzuari Naim Murseli dhe Granit Plova ju shqiton dënim me burgim përjetshëm. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar me burgim të përjetshëm Naim Murselin e Granit Plavën, të akuzuar për vrasjen e Liri Dona Ademajt, ndërsa Kushtrim Kokalla u dënua me 30 vjet burgim. Gjatë procesit gjyqësor, prokuroria shpalosi prova të shumta që tregojnë se ekzekutimi me armë i 30 vjeçares bashkëshorte Naim Murselit ishte kryer në mënyrë të planifikuar nga ky i fundit. Të tre sipas hetimeve kishin rënë dakord paraprakisht që vrasja të kryej nga Granit Plava, i cili do paguajë 30.000 euro nga Murseli. I gjithë plani për vrasjen e Liridonës u bë nga bashkëshorti i saj Naim Murseli si pasojë e problemeve në raportet familjare e martësore.
Ky i fundit, në të dy deklarimet për akuzat e rënda, ka mohuar fajsin për vrasjen e bashkëshortes, duke thënë se nuk ka paguar, porositur apo ndihmuar në vrasjen e saj. Mbrëmjen e 29 nëntorit të vitit 2023, Lirdona Demaj u qellua me armë në një rrugë të fshatit Bërnic të Prishtinës, teksa ishte në vetur bashkë me bashkëshortin ai Murselin dhe 2 fëmijët e tyre. Murseli kishte planifikuar që pas vrasjes së gruas të përfitonte dhe nga sigurimi i jetës së saj në Suedi në një vlerë prej rreth 260.000 eurosh. Klodi Dedja është i eliminuar i mbrëmjes së djeshme në spektaklin Ferma VIP. Ndërkohë Gai vendosi që ta ulë çmimin e madh si ndëshkim për konkurrentët për shkelje të rregullave. Nuk munguan surprizat emocionuese pasi 3 nga fermerët takuan familjarët e tyre. Vita Productions prezanton edicionin e 3 të Ferma VIP. Mbrëmja e 8 e spektaklit Ferma VIP 3 erdhi me zhvillime të forta që kanë ndryshuar rrjedhën e lojës. Një televotim i hapur prej ditës së premte për Blerinën, Malborën dhe Klodin i ndërpreu rrugtimin këtij të fundit. Votat e publikut vendosin që ai të humbiste mundësinë për të vijuar rrugtimin drejt çmimit të madh. Largohet sonte Klodi. Por loja nuk u trondit vetëm nga eliminimi. Shkeljet e rregullave dhe mos respektimi i detyrave në ferm sollën pasoja konkrete. Çmimi i madh prej 200.000 eurosh u reduktua në 185.000 euro. Një vendim i Agait që i vendos fermerët përballë përgjegjësisë kolektive duke theksuar rëndësinë e disiplinës dhe punës në grup. Njoftojnë që çmimi final deri në këtë çast është 184.000 euro. Si një formë stimulimi dhe balancimi, Agai shpalli 6 fermerë me avantazh të rëndësishëm në lojë. Fabiola, Elvisi, Romiri, Sara, Indri dhe Iliri fituan imunitet duke shpëtuar nga nominimi i kësaj jave. Ndërkohë, pjesa tjetër e fermerëve kaloi në një përzgjedhje ku Ermiona, DJ Bujaka dhe Gresa përfunduan në televotim, duke lënë në dorë të publikut vendimin për fatin e tyre. 3 më të votuarit janë Ermiona, Bujaka dhe Gresa. Debatet, rivaliteti dhe raportet e krijuara ishin në qendër të vëmendjes. E tillë është marrëdhënia mes Fabiolës dhe Adionit, që duket se ka marrë edhe konfirmimin e fermerëve të tjerë. Nga ana tjetër duket se raporti i Indrit me Vanesën nuk ka të njëjtën qasje. Pas rrëfimit të këngëtares Vanessa Sono, e cila foli hapur për marrëdhënien e saj me Indrin, duket se opinionistët, por edhe fermerët kanë rezervat e tyre. Vetëm tani që është para gjithë Shqipërisë të kujtu që ka nevojë për ndihmë. Vetë Indri u shpreh se nuk mund të vazhdojë një lidhje me të duke përmendur ndjenjat që ka ende për ish bashkëshorten dhe përgjegjësinë ndaj djalit të tij të vogël. Një deklaratë që shkaktoi reagime të forta. Nën presionin e situatës dhe ekspozimit të jetës private, Indri kërkoi të largohej nga gara, duke marrë përgjegjësinë për zhvillimet e fundit. Por ishte Vanessa ajo që ndërhyri duke e bindur të qëndrojë. E binda? E binde! Bravo! Mes eliminimeve, dënimeve, avantazheve dhe përplasjeve emocionale, nata e 8 e Ferma VIP 3 solli edhe surpriza. 3 vajzat e fermës, Vanessa, Malbora dhe Soni, pasi u sfiduan patën mundësi të takonin vëllezërit e tyre. Ferma VIP vjen për publikun 24 orë në 7 ditë javës në 2 kanale të dedikuara, si edhe në përmbledhjen ditore në orën 17 në ekranin e Vision Plus. Natën e mirë të gjithëve, shihemi të premten. Ishin lajmet kryesore për sot e martë 21 prill. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.